Për pa mburkoj një me disa prej zhvillimeve kryesore. Në mbledhjen për mbarvajtjen e sezonit turistik, kreu i qeverisë shqiptare e Tirana tha se tashmë turizmi ka një shtrirje në 365 ditë të vitit. Ai tha se në 3 muajt e parë të vitit 2024 ka një rritje befasuese e vizitorëve të huaj me 65% më shumë se viti i kaluar. Komisioni i ligjeve është përfshirë sot nga debate pas kërkesës së kreut të deputetëve të ri themelimit Gazmend Bardhi për të thirrur për sqarime drejtorin e shkollës së magjistraturës pas problemeve në konkursin e pranimeve. Por deputeti socialist Toni Gogu tha se mos të ndërhyni nga balkoni për të ndryshuar rezultatin. Si çdo të hënë, grupi parlamentar socialist umbloft në drejtimin e Bledit Çuçit para nisjes së seancës plenare, ku Çuçi mësohet se kërkoi prej deputetëve të raportojnë në parlament për problematikat që kanë evidentuar nga qytetarët gjatë javës së gjelbërt, kur kanë pasur takime. Vjojnë të rriten kërkesat e qytetarëve dhe bizneseve për kredi. Sipas Bankës së Shqipërisë, nga janari në mars janë dhënë mbi 814 milion euro nga bankat e nivelit të dytë, ku vërehet rritja e marrjes së huasë në lek dhe jo valutë. Për herë të parë këtë sezon turistik, qytetarëve që do të kenë nevojë për kujdes të shtuar mjekësor, do të vinë në ndihmë motoambulancat. Ministri i Shëndetësisë Albana Koçiu tha në konferencën për turizmin se kjo zgjidhje është menduar për të shmangur trafikun e rënduar gjatë verës. Tregtarët e Belçit kanë dalë në protestë ditën e sotme pasi kundërshtojnë zhvendosjen e tregut. Protestuesit mundën të çajnë kordonin e policisë bashkiake para bashkisë së Belçit dhe janë futur në ambientet e brendshme të institucionit. Sipas bashkisë, tregu i lirë zhvendoset 3 kilometra larg qytetit. Pas së humbjes për herë të tretë brenda sezonit në derbin me Partizanin, trajneri i Tiranës Erbin Fagu tha se skuadra nuk e meritonte këtë rezultat pasi lojtarët dhanë gjithçka në fush. Ai tha se vendimet e gjyqtarit dhe kartonat e kuq dhe të verdh kushtëzuan lojën, sidomos në pjesën e dytë.